Reforma zgjedhore është një ndër dy kushtet kryesore që ka propozuar Gjermania për t'u afruar hapjes së negociatave me Bashkimin Evropian. Kryeministri Edi Rama ka ngulë se do t'jetë gati brenda vitit me apo pa opozitën. Qeveria socialiste duhet urgjent bashkarisht të bëjmë reformën si fast par. Jo të mbyllim Komisionin e Reformës, po t'ulejmë dhe t'i marim një nga një. Kush janë rekomandimet e OSBE-ut dirit? 1, 2, 3, 4, 5. Ato s'kan nevojë. As të diskutojmë ne, as të merremi vesh ne, as të dëgjoj se çfarë mendon ti, as të dëgjoj çfarë mendoj unë. Ato janë e zeza mbi të bardhë, merren dhe futen në ligj. Dhe me atë letër i thuhet Gjermanisë mike që është avokate e çeles negociatave. Sot ne i kemi plotësuar dy ato. Por ka reaguar kreu PD-s Lulzim Basha duke theksuar se Edi Rama si do ta bëjë reformën zgjedhore pa opozitën. Edhe sot nuk bëri gjë tjetër veç se iku përgjegjësisë, duke ikur përgjegjësisë për krimin, duke ikur përgjegjësisë për drogën, duke ikur përgjegjësisë për blerjen e votave, duke ikur përgjegjësisë për mbrojtjen e kriminalëve që u faktuan si pjesë e ekipit Rama në qeverisin vendore, nga Valdrin Pietrit tek Babani tek Kajmaku, duke ikur përgjegjësisë për bashkëpunimin e ngushtë dhe mbrojtjen që i bën personave në listën e zezë të autoriteteve amerikane, nga Tom Doshi te Van Gjush Dako, duke ikur përgjegjësisë për diktatin e tij për dështimin e hetimeve për blerjen e votave, duke ikur përgjegjësisë dhe duke fshehur faktin që Shqipëria edhe këtë vit ka arritur rekordet kultivimit të kanabisit, ndërkohë që faktohet sërish si bazë botërore e trafikut drogës, në fakt Edi Rama jo thjesht mundohet të heqë fajin, po fakton para shqiptarve dhe para faktorit ndërkombëtar, partnerëve tanë, se ai nuk e do integrimin e Europian.